Dojikë dhe kokën nuk do t'a kthej pas. Të shikoj dajtin plak trishtuar. Të shoh kafejt e mbushur me pleq. Të shoh gazetat në rrugë ushtruar. Pse t'a kthej kokën? Çdo cep këtu, një gjë të hidhur më kujton. Një fëmijëri që i ku përlesh, sa për rinin, si erdhi dhe shkoj. Do iki, borgje më kujtë si kam. Të letë në trup e kam dërgjegjen, dhe që të mos kthehem më kur pas, do marrë me vete vetëm vdekjen. Ndoshta do ketë për mua globi. Një pëllëm vend me paqe jetë, një pëllëm vend ku nuk është hobi, mos lësh njëri të jeti qetë. Një zot e dinë do kem fat, por si do qoftë, do jetë më mirë. Një zë më thotë mbathja me vrap, një tjetër shton, ik me dëshirë.